Më ishte përshëndetje. Përshëndetje. Jeni shpallur nga Shkoda Sports si një ndër 10 personazhe më të mira të vitit 2022. Një vlerësim për ju? Them drejtën, kur këtë çmim e merr në fund të vit, normalisht jeni e shkënaqur, sepse është një mbyllje, po thuash një mbyllje shumë e mirë e vitit dhe mendon për vitin tjetër. Përgjithsesi unë thuash edhe atë natë që asnjëra s'ka menduar për trofe apo çmime personal. Gjithmonë kam luftuar dhe do të luftoj për objektivat e klubit. Pastaj kur lufton për objektivat e klubit, kur jep maksimumin për ekipin, detyrimisht do të vinë këto çmime individual. Gjithsesi jam shumë i kënaqur sepse është një vlerësim që mbohet mua dhe kjo është një motivim që në të ardhmen punoj edhe më shumë dhe pse jo të vinë ndoshta të tjera çmime. Besoj që ka qenë viti më i mirë në karrierën tuaj sportive. Fituat për dytin vit me radhë trofe me Kupën e Shqipërisë, duke qenë edhe kapiteni pa të shansi ta ngrini këtë trofe dhe për më tepër u grumbulluan në kombëtare. Them drejtën ka qenë një vit shumë i mirë, ndoshta s'më them më i miri, sepse objektivet e mia kanë qenë ndoshta edhe vetvete kanë qenë që të shpallem kampion me ekipin e Vllaznisë, ndoshta kjo ishte e pamujtën për gjithësi, fitosh kupën për 2 vjet rradhë si nuk është pak. Jam shumë i kënaqur. Pastaj ajo që shija mbi tort është ftesa kombëtare, sepse ishte ndeshje miqësore, jam shumë i gëzuar që me arrit mundësia që tregoj veten, edhe pse ato ndeshje që luajta informacionet në 90 minuta nuk u transmetuan në televizion, kjo ishte pengu jam, sepse them vërtetën kam bënë ndeshje shumë mirë dhe gjithë stafi ka qenë i kënaqur me mua. Edhe pastaj erdhi përsëri ftesa në ndeshjet me Armeninë dhe me Italinë, përsëri ndeshje miqësore. Aty nuk më dha mundësia që të lës, por gjithsesi nuk ka problem, unë do të vazhdoj punën time dhe besoj se përsëri do të vi ftesa. Pak zhgënjim mos aktivizimin ndaj Armenisë, ndonë se qëndruar shumë minuta në nxemje? Do të them vërtetën, unë ndjeja brenda vetes që ndeshje me Armeninë do të luaj titullar, sepse duke pas parasysh dy ndeshje që kisha luajtur kundër Katarit dhe Arabisë dhe nivelin që kisha treguar në ato dy ndeshje dhe duke pas parasysh edhe fjalët e stafit kundrejt meje, unë mendoja që do të luaja kundër Armenisë. Edhe pra 3-4 ditë para ndeshjes me Armeninë, unë isha në formacion, por nuk e di ditën e fundit, nuk e di çfarë ndodhi, nuk u aktivizova dhe normalisht vjen keq sepse doja ta tregoja veten para publikut shqiptar dhe që të gjithë ta shikonin vlerat e mia. Gjithsesi në ceremoninë e ndarjes së çmimeve, personazhi i vitit u adërzoi këtë çmim Hysen Zmiani, legjenda e mbrojtjes, legjenda krahut djathtë, pozicion ku luajë ju, i cili kërkoi nga ju që ta kapni kombëtare dhe mos e lëshoni më. Alla Nada thaë që unë jem shumë i vlerësuar që çmimin e marr nga legjenda e Shkodrës dhe legjenda, një nga legjendat e Shqipërisë, profesor Hysen Zmiani. E thashë edhe atë natë që unë kam nga një herë kam kënaqësi kur tjertë të më krahasojnë me të, edhe pse e di që ai është nivel shumë i lartë, për gjithë si mu bëa qefi që a qmi ma dha për sërë Hyseni, edhe i kërkoj nga unë që tjem dhe më thanë gjithmonë në këmëtare, unë do të mundohem të luftoj dhe t'jap maksimumin fushën e lojës dhe t'a maritoj këmëtaren, shpresoj që të vinë. E keni së karrierën tek ekipi Akademisë Vllaznia, por në fakt si pak kusht tjetër, me të rriturit keni pranuar të shkoni edhe tek Gjuleçiku. Gjë që ndoshta sot shumë prej trenive nuk e marrin përsipër sepse ndoshta i e quhen ulje nga Vllaznia dhe shkoi tek Gjuleçiku. Është një shembull që karriera, mënyra si ka shkuar karriera juaj të ndiqet nga tjerët sot. Që kjo që the shumë e vërtet. Unë bëhet shpesh herë kam biseduar me tri tek ekipi jon, me tri që kanë ardhur ndoshta nga ujë se njësh ose nga unë 19-ta dhe i kam thënë që kur nuk është mundësia që të aktivizoni shumë tek ekipi i Vllaznisë, ndoshta është më mirë që të huazoni në një kategori. E mira kishte kënë kategori superiore, por nëse nuk është mundësia kategori superiore në kategori të parë, sepse kategoria e parë është shumë e fortë, që të fitojnë minuta dhe të forcohen, dhe pastaj kur vinë tek Vllaznia që të jenë më të fortë, të jenë më të pjekur, të kenë më shumë experience. Dhe tek rasti jem është e njëjta gjë, sepse unë sapo kalova tek ekipi i parë, në atë periudhë ishte Baldo Ranieri, trainer, dhe unë pata një bisedë me te, direkt, dhe i thashë që, adin, profesor, kum shikon ti, dhe i më tha që, me thënë drejtën, tha të shikoj, tha pak larg ekipit, tha, sepse ka shumë mbrojtësa, dhe unë i kërkova huazimin, dhe ishte dakord për një periudhë 6 mujore, dhe unë shkova tek Gjuleçiku, sepse tek Gjuleçiku kishte shumë lojtarë shkodranë dhe shumë lojtarë të mirë, dhe kategoria parë në atë kohë ishte shumë e fortë. Dhe besoj se ajo më ka shërbyer shumë, sepse unë jam forcu, jam
jam pjek më shumë dhe kam fituar më shumë eksperiencë, duke pas parasysh se në kategorinë e parë natë për jull ka pas dhe emra si Vedat Muriqi, po ndoshta atëherë kam luajtur edhe qendër mbrojtës dhe shpeshherë kam pas edhe përballje direkte me të. Kjo që besoj që edhe në këtë për jull, lojtarë që nuk kanë shumë mundësi aktivizimit tek ekipet kryesore në Super League, mendoj se më mirë është të huazohen dhe të marrin minuta sepse ajo është më e rëndësishme. U rikthy tik vllaznia, por 2-3 vitet e para natyrisht me ato probleme të aktivizimit, me gjatë dëruat dhe punuat fort për të qenë ky që jeni sot. Qiko, unë gjithmonë një jetë e cimi një shprejhe i durumi i fitumi. Edhe unë kam dëru shumë, kam bërë shumë sakrifica, do shta dhe kur trajnerat, sepse në shkote janë ndru shumë trajnera, trajnerat e tjerë nuk më kanë preferu, ose shpeshherë më kanë qua dhe vllaznia bë, nuk kanë grumullu në shta asë 8 vjeqe. Jam mërzit, në mërëshë jam mërzit, por kam dëru dhe sot ja ku jam. Jam të vllaznia, kam fitu dy titull rresht, Kupën e Shqipërisë, jam shumë i lumtur dhe shpresoj që edhe këtë vit të marr një trofe për vitin e tretë radhazi. Shumë futbolist kanë lëvizur nga Vllaznia, por ju pranuat edhe kategorinë e parë. Është e vërtetë, momentin që kemi rënë nga kategoria e parë, edhe pse ndoshta nuk kisha protagonist kryesor atë vit, sepse nuk kam pas shumë mundësi aktivizimit, por gjithsesi unë ndjeja shpirtërisht, e kam thënë më parë, kam ndjeja shpirtërisht që duhet rrjet e Vllaznia dhe të kontribuoja që Vllaznia të ngjitet sa më shpejt në kategorinë superiore, sepse Vllaznia nuk meritonte atë kategori. Por kjo ishte sepse atë vit qëronte nga kategoria shumë lojtarë braktisën Vllaznin, edhe lojtarë të huaj ose lojtarë jabanxhi që erdhën dhe pastaj u larguan direkt, ndërsa ato që ndjejnë peshën e fanillës janë shkodrant. Dhe unë bashkë me disa shkodrant tjerë qëndruam te Vllaznia, kontribuam dhe ringjitëm Vllaznin direkt në kategorinë superiore. Dhe u shpërblyet sepse këto 3 vitet e fundit, besoj që janë 3 vitet më të mira të karrierës tuaj sportive, protagonist në formacionin padiskutueshëm, por edhe qershia mbetore të morë çritjen kapitenit. Normalisht, ta thashëm e para, gjithmonë ai durumi gjithmonë do të fitojnë. Djersa jote mund jo një ditë do shpërblehet. Unë asnjëherë se kam pas objektiv kryesor që të më jepë çritje kapitenit, por stafi teknik në atë kohë erdhi trajner Berdariçi, e pan që të vlefshme që këshillin e kapitenit më të besonin mua dhe unë i falenderoj shumë si stafin, si presidencën dhe besoj se gjithë këto vite unë ja kam shpërblyer sepse kam dhënë maksimumin sa ajo që ka qenë nevoja, ndoshta kam luajtur edhe jashtë rolit tim, kam luajtur aty ku ekipi ka pas nevojë shpeshherë ndoshta në mesfush dhe jam shumë i lumtur edhe pse ndoshta ky është jo ndoshta, po ky është viti jemi fundit, po atë në kontratë me Vllaznin, unë gjithsesi deri në fund të sezonit do të jap maksimumin, do të luftoj me gjak dhe me shpirt që përsëri në Shkodër të vinë një trofe. Ndoshta ai shumë pritej nga tifozat Shkodranë dhe nga ne, e dëshiroj shumë dhe ndroj shumë që ai trofe të vinë, por ne do të luftojmë në të dyja fronte, si kampionat si në kupë. Besoj që keni pas oferta gjatë gjithë këtyre viteve të fundit, por asnjëherë nuk keni larguar nga Vllaznia. Ç'është ky emër? Ç'është kjo skuadër për Erdinin Zgurishtin? Po fillojnë nga fundi, që është kjo skuadër, që është kjo emër. Për mua Vllaznia është gjithçka. Unë gjithmonë do të jem mirënjohës Vllaznisë, gjithë jetën edhe ndoshta nëse nuk mund të jem të Vllaznia, por gjithsesi do të jem mirënjohës, sepse fal Vllaznisë, jam ky që jam sot. Fal Vllaznisë mirë dhe ftesa kombëtare. Fal Vllaznisë fitova këto dy trofe. Them vërtetën kam pas shumë oferta, e din edhe klubi, sepse ndoshta shpeshherë mund të kenë ardhur dhe oferta konkrete te klubi. Shpeshherë mund të kemi pas bisedime direkte me mua dhe asnjëherë se kam ndërru Vllaznin. Edhe pse ka pas shumë oferta financiare me të njerëzit e Vllaznia, këtë e them hapërazi. Edhe në Shqipëri kam pas oferta më të mira se te Vllaznia, oferta financiare, por gjithsesi asnjëherë se kam ndërru Vllaznin, kur s'kam menduar për atë anën financiare, e kam një që duhet qëndrojë te Vllaznia, duhet fitoj trofe sepse këtu jam lind, këtu jam rrit dhe e ndjeja shpirtimisht e ndjeja që duhet të rrjet e Vllaznia të fituar trofej për vendin tim, për qytetin tim. Prandaj nuk e kam ndërru kur Vllaznin. Vllaznia gjithë më veçanë duket që ka tifozët, të cilët janë mbledhur shumë me skuadrën. Cilët janë raportet e Erdinis Gurishtës me tifozërinë? Në vërtetën, unë gjithmonë kam pas relata të mira me tifozat, si me moshat e vogla, si me moshat e mesme, si me moshat e thyme. Gjithmonë i kam respektuar tifozat,
unë patën që ka kam kërku ekipit, si në humbje, si në fitore, në fund neqës, të shkojmë me këti fotët të Eduard Rokasin, parbërësi se shpeshjerë noshta, kur ekipi ka humbë, s'kemi marrë Eduard Rokitje mbrapsht, por kemi marrë disa, noshta dhe qame, disa largono, por gjithësi, është detyra jemi si kapitini e ekipit që parbërësi rezultatit, një të Eduard Rokasin të fotët, sepse ato na vinë, na mbështesin, bërtasin, bërërasin për ne, vinë shim, vinë dil, vinë borë, na kanë ardhur jashtë rrethëve, na kanë ndihmuar kur ekipi ka pas nevojshëm për tifozat, edhe kur ekipi ka qenë në momente të vështira na kanë ndihmuar dhe unë gjej rastin i falenderoj. Në përgjithësi kam një marrëdhënie shumë mirë me tifozat, edhe besoj se kjo marrëdhënie do të jetë edhe në vazhdim. Keni punuar me shumë trajnerë gjatë karrierës tuaj deri tanishme. Ka ndonjëri për tyre që ka pas raporte më të mira, ka vlerësuar më shumë gërishta për anën profesionale, për marrëdhënien me të? Shiko, është vërtetë që në Shkodër kam pas shumë trajner, janë rrugë shumë trajner, por unë duhet theksoj në ato të fundit, sepse më bëhen mendë më mirë, por gjithë si aji që unë vlerësoj më shumë, që besoj se ka besu më shumë të kun, është trajneri Bërdariq, aji është që më dha shëritin e kapitenit, aji është që kam pas shumë relatat mira me të, jo vetëm si kapiten trajner apo lojtar trajner, por edhe jashtë fushit kemi qenë shumë të afër me njëri tjetrin, kemi biseduar për shumë gjëra që ndoshta nuk kanë ecën në ekip ose për shumë gjëra si duhet të ecin në të ardhmen. Kjo që unë gjej rastin e falenderoj sepse ai me të vërtetë ka qenë një profesionist edhe unë kam thënë edhe në momentin që është largu, ai ka pas një ndër meritat më të mëdha në ekip që vllaznia është rikthyer tek fitimi i trofeve, sepse ai ishte një profesionist jo vetëm në fushë, por edhe jashtë fushës. A i dinë të merte maksimumin çdo lojtarit. Me pak fjalë, a i ishte jo vetëm trajner, por ishte edhe shok. Në tre vitet e fundit, skuadra ka ardhur duke përmirësuar dhe të gjithë menduan që skuadra si vjetme do të ishte ndoshta më e fortë ajo që do të kërkonte, do të insistonte deri në fund për titullin kampion. Por gjëra nuk ka shkuar deri tani ashtu siç duhet. Në rolin e kapitenit, çfarë nuk ka funksionuar në skuadër? Jo për justifikime, jo për gjetë aludime, sepse çfarë nuk ka funksionu, për them vërtetën, në momentin e fillimit të kampionatit, unë kam besuar shumë që dhe besoj akoma që vllaznia do të jetë për titullin e kampion, sepse i kemi gjitha mundësitë, i kemi gjithë lojtarët e mundshëm që kanë cilësi për të bërë diferencë në momente të caktuara, por që nga java po ardhi deri në këtë moment ekipi pothuajse asnjëherë nuk ka luajtur plot. Vetëm nation javën e tretë ose javën e katërt, nuk e di taman saksisht, që kemi luajtur kundër Kuksit, ka qenë ekipi i plot dhe ajo ka qenë një ndeshje më të mira tonat, pavarësisht se ajo ndeshja është fituar minutën e fundit. Por vetëm atë ndeshje ka qenë ekipi i plot me gjithë lojtarët. Pastaj gjitha ndeshjet e tjera kemi pas probleme, jo dëmtime, jo kartona, jo pezullime dhe i vetmi peng, domethënë se nuk ka qenë ekipi i plot. Po të ishte ekipi i plot, jam i sigurt që do kishim më shumë pikë. Gjithsesi prapë, më them që kur një ekip është për kampion, nuk duhet të çojnë mungesa një lojtari apo një lojtari tjetër. Kjo është e vërtetë. Por gjithsesi, po të mungojnë dy lojtarë kryesor, ajo loja, ajo si të them, do të bjerë pak. Nuk do të jetë e njëjtë si me lojtarët kryesor si me lojtarët kryesor. Gjithsesi besoj se tashmë në janar, gjithë lojtarët rikuperohen dhe vllaznia të jetë shumë më fort, sepse gjithsesi edhe pse jemi shumë pikë mrapa, unë mendoj se i kemi shumë mundësit që vllaznia tjetër të këtë jetë. Duke filluar që nga ndeshja me Partizanin, kjo është një ndeshje direkte e jona, po të fitojmë jam i sigurt që vllaznia do jetë pretendente kryesor për titullin e kampion. Është vendimtare ndeshja me Partizanin? Shiko, me anjen teme, nuk është ndeshja vendimtare që përcakton titullin e kampion, por është shumë e rëndësishme për vazhdimin e kampionatit. Në rast fitimit kundër Partizanit, jam i sigurt që ekipi Partizanit do të futet në presion dhe ekipi jonë do të fitojë një besim tjetër dhe do të jetë shumë e çuri pozitive që në vazhdimin e kampionatit vllaznia të jetë më e fortë dhe vllaznia të fitojë me shumë besim. Nuk është vendimtare sepse ka shumë javë të tjera, gjithsesi është një ndeshje që tregon shumë. Ka nevojë vllaznia për ndërhyrje në merkato? Të them vërtetën, duke pas parasysh që kemi shumë mungesa, po kisha thënë që vllaznia ka nevojë për ndërhyrje në merkato sepse akoma shumë lojtarë kanë pas dëmtime dhe akoma nuk kanë rikuperuar dhe nuk dihet koha kur të rikuperohet. Kështu që mendoj se ka qenë nevojshme që ato lojtarë që mungojnë të zëvendësohen me lojtarë të tjerë.
Jo lojtarë që vinë edhe ikin pas 6 muajve, por lojtarë që bëjnë diferencën në shkodër dhe ta ndihmojnë ekipin. Jeni shprehur pak kohë më parë që dëshira ju është që këtë sezon të shpallni kampion dhe më pas të firmosni një kontratë i arrëzmendjes. Kjo vazhdon të jetë dëshira dhe ëndra juaj? Po normalisht kjo është një nga ëndrat e mia është të shpallem kampion me Vllaznin, sepse dëshiroj shumë që ta fitoj një titull kampion me Vllaznin. Shpresoj që të vinë këtë vit, sepse është e fundi i kontratës time, duke qenë që shija mbetor që të fitoja titullin kampion dhe të largohesha. Gjithsesi unë doja bëj smetin, sistemin në Shkodër, do të luftoj shumë që të realizoj objektivat e klubit dhe të luftojmë në të dy fronte, si në kampionat si në kupë, sepse mundësit janë. Pastaj deri në fund të sezonit, qofin se çfarë do bëhet rreth lizës time. Gujisha, faleminderit dhe shpresojmë që viti 2023 të jetë edhe më suksesshëm në aspektin personal, por edhe natyrisht për ekipin e Vllaznisë. Ju faleminderit edhe juve.